Në 554 vjetorin e ndarjes nga jeta të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, kreu i shtetit Ilir Meta, zgjolli të bëjë homazhe në ndërim të kësaj figure pranë memorialit ku ndodhet varri i tij. Kreu i shtetit zgjolli legjën si një mesazh ndaj vizitës së presidentit të Turqisë në vendin ton, Recep Tayyip Erdogan, i cili shoqëruar nga kryeministri Rama ndodhet në Laç. Meta nënvizoi se kryeheroi ynë kombëtar jo vetëm i dha identitetin e fortë kombit shqiptar, por dhe përcaktoi në mënyrë të pakthyeshme identitetin evropian të kombit. Shqiptari më i gjallë ndër gjithë shqiptarët përgjithmonë. Jo vetëm kryeheroin kombëtar që i dha identitetin më të fortë kombit tonë në mbrojtje të lirisë dhe të dinjitetit kombëtar dhe njerëzor, por njëkohësisht edhe është ky personalitet i jashtëzakonshëm edhe një heroi shtetërimit evropian gjithashtu, i cili përcaktoi në mënyrë të pakthyeshme identitetin evropian të kombit ton dhe rrugën dhe të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Është kjo figurë kaq e madhe që edhe shekuj më pas shërbeu si frymëzimi kryesor i rilindjes son kombëtare për të ngritur popullin shqiptar në luftën për liri, për shtet formim, për pavarësi dhe është pikërisht Gjergj Kastrioti Skënderbeu që me veprën e tij do t'i frymëzojë shqiptarët përgjithmonë në të gjitha betejat e tyre për liri, për sovranitet, për dinjitet kombëtar dhe njerëzor. Më herët edhe Bashkia e Lezhës organizoi një ceremoni përkujtimore në ndërim të kësaj figure. Kush më afër se ai nuk ka qenë me Europën dhe me shoqërinë civilizuar të asaj kohe, sepse ai punoi, luftoi gjithë jetën për ta orientuar Shqipërinë drejt perëndimit, drejt një shoqërie më të emancipuar. E ky ishte pra heroi ynë i paharruar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Për ulje, mirënjohje, për një nga figurat më shumë dimensionale të këtij kombi. Vepra dhe figura Skënderbeut kishte për masa dhe rëndësi europiane, ajo vlerësua lart nga personalitetet të shuara europiane të kohës, dhe këtë e dëshmon edhe fakti se për Gjergj Kastriotin janë shkruar një literaturë shumëllojshme prej qindra vëllimesh të botuara në shumë gjuhë dhe në të katër anët të botës.